من هيج القلب حتى ثار بركانا وفجر الروح يصار تندروار بلازن نموت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما دفيترين وان سمين دروت بارين ممكن لانت مرامين بلازرت برامية كان فول Me thonë drejtën, mu mi kanë lonë tash ato troshat me imblezë, të rëzdikat janisi. Allahu Gjelle Gjelaluhu, inshallah, ne i bashkon zemrat e ne banë prej gjenet live. Mbrëmja e sondit është, islami në bashkon. Allah i në bashkoft në gjenet, inshallahu ta'ala. Një dit, për ndëgjoj një ilahi, kush është ai që e këndon, ju e dini, mas miri edhe në celulara, Radina Billahi Rabba. A e dini përmenç di kush këte? Në celulara keni, Radina Billahi Rabba, wa bil Islami Dina, wa bi Muhammedin Nebijen wa Rasula. Na jemi të knaqun me Allahun për Zot, e me Islamin për din, e me Muhammedin alayhi salatu wassalam për pejgamber. Prandaj thot Resulullah alayhi salatu wassalam, "Wa man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammedin nabiyan wa rasula wajabat lahu al janna." Ai që është i kënaqur me Allahun për Zot, e me Islamin për din, e me Muhammedin për pejgamber, i bëhet vajib obligim xheneti. Ju a jeni të kënaqur me Allahun për Zot? Duhe me një zonin, a jenit knaqun me Allahun për Zot? E me Islamin për din? E me Muhammedin për pejgamber? Atë e thoni mas meja Allahu Ekber? Allahu Ekber? Allahu Ekber? Walillahi lhamd? Allahu ju një mofti, ja Rabbi. Ndëgjoni mirë ju vlazën në Bazel këtu dhe rëthin. Vallahi, motra dhe vlazën, doni me qenë model për poplin Zvizran. Model, poplin Zvizran prej neve me pa, më të mirin që ka mundet me pa se jemi ümmeti i Muhammed Mustafa alayhi salatu wa salam. E Allahu për këtë pejgamber në Kur'an ju ka thonë, lëkat kane lëkum fi Resulillahi, uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawm al akhir wa dhakara Allah kathira. Ju a keni shembull dyrën e juaj Resulullah sallallahu alaihi wasallam, ata që besojnë Allahun dhe në ditën e gjykimit, atëherë ju jeni ata. Vllazën dhe motra të nderuar, vallahi prej fillimit unë me vëmendje i kam dëgjuar prej vllaut ton Ismail Bardoshit, edhe më rend, edhe me të fundit vllahun ton që i bani 30 komuna Abdullah, i bani mas ju martua me kosovare, për para nuk i bani ke 30, veç atëher mas ju bani dhondër kënë Kosovë dhe unë duhet bani dhondër në Zvicër. Mbrëmja e sontit, kjo mbrëmje vëllazërore. Duam ta shfrytëzojmë, vallahi, zënë se është kjo xhami, shkollë. Edhe pse na mungojnë këto gjërat edhe në vendin tonë edhe këtu. Prandaj, me Kur'an është fillua edhe me Kur'an do të mbaroj. Mirë po, unë po kam qef para juve ta lexojmë një sure të vogël, unë për para e ju mas. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Thot pejgamberi jon alayhi salatu wassalam bini kret salavat i her për pejgamberin. Thoni Allahumma salli ala Muhammad. Inna minan nas mafatihun lil khair wa maghalikhun lish shar. Allahu i ka krijuar njerëz prej njerëzve dikush është qelc i hajrit e dry i sherrit. E dikon të ka bo Allah i narujt qelc i sherrit e dry i hajrit. Më falni, qelc i sherrit e dry me mshel i hajrit. E po thot fetuba i lumt aj, plumt ata që Allahu i ka bo qelc për hajr, dry për sherr. Allah i nabov qelcat hajrit, ja Rabbi. Nëse po thot mirë, a i një pajtimit me konë në qëllës për hajrë? Më të vërtet, a i japim për fukarason të ka një qilë fronga? Po ajo, që një duart kushon për po? Që një duart për po? Ka një qilë fronga? Që një duart edhe ju femnët edhe ju? Ka një qilë fronga? Atëherë kam ju ardhë paketa e me i qitë kretë ka një qilë fronga e mas pari në hoxalarët. E unë vallahi prej Prizrenit e kom bon jetë një qinë fronë nga këtu me i dhanë. Për fukarat e trojeve tona, inshallah o tala. Atër vlazit i kur ta rjapim lenë, që atër di një mlerni, jo që tash. Ose për i mlerin ma mirë, më falni. E japit e unë mëspari edhe të hoxalaret shko mëspari. Mandej të gjemati. Hoxalaret parit ka një qinë fronë nga mandej gjemati. Kufi këtun, kufi në Mulhouse, po në dola një herë anë, zdisha shka me darë, se në dy shtete. Tha, a i ki 10.000 euro me veti. Unë e kuptova, atë në 10.000. Tha, shia, vetëm tashen gjeld kam. Edhe, këto ju kje shetë. Që unë e i pari, atër, ata që i ka njës, bismillah. Për 5 minuta akcioni le të kryhet. Ju femna, kushtini ka i 100 euro, unë ozë nëse bëhet. Jo, kjo realitet është, për fukarat, në hiqëm vonazën, vathin, zinxhirin, ju e dini. Të gjithë e lipim gjennetul firdos, inshallah, u ta'ala, me pejgamber e me ashabët e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Aksionin krynë shpet, ju kësha lukë, me njëheri. Po pëse thasht 100 fron nga më zharoni, une e kom rogën 500 fron nga gjithëna. Pëse thasht 100 fron nga nuk do të thot një mi jo. Pa, filluën dërës me bëmë, për thamë të gjithëve, punoni, fitoni, kurseni, në halal, jipni. E në haram, asë një cendë. Me pyëtë sonë të dishka, s'kam akcion, a ka kush që e le duhanin që tash ma bjerë pa qëtën këtu? A ka dhe një, asë ka, asë një. Asë një. Kjo nën kupton që s'ka do hëngji. A u kryu aksioni? Të motrat, a u kryu aksioni? Jalla, bismillah. Inshallah do të majmë disiplinë, do të dëgjojmë. Se kjo ke nga në baklavës. Sot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam duatun ala adhabi jahannam men ejabahum
قذفوه فيها. قان دنيا ثيرس شكان مكان ديتن جكيمت ندير جهنمت شتا شئ كان ثير بوبولين نروك تمبرابشت يا كان ترو سيد بوبولين كروك تمبرابشت Un sot erda me një numër këngëtarësh erdhën prej Kosovës. Edhe dy orë fluturim bën bisedë rrugës. Çka bani? Njëri u shpreh shumë me sinqeritet. Tha unë për një të ardhme e kam 3.000, 4.000 mark, 4.000 euro ardhje. E ku i qesh? Me muzikë edhe me kongë, me ndësh që i ki halal ato pare? Mirë po, ku shok prej popullatës tonë që shkon ju je pare? E fitoni me mund, e hargjoni ku son halal, në haram. E tani, e thash na hoxhallarët janë të kundërt, na vim këtu, organizohen tribunat, i mledhim që ka mledhim pare prej vullnetit, ndreqim shtëpia, ndreqim gjamia, ju ndimojmë fukarave dhe jetimave. Ju, a e bani këte? Prandaj, keni kujdes vlezen dhe motra, mos u mashtrohni në prato vende. Më tregoj një vla i joni, një musliman, me keqardhje, a i më tregoj, tha une, para 2-3 viteve i dhash në mbramje muzikore këtu kur vinë, se shpesh vinë të organizojnë në përperëndim diasporën e vizitojnë diasporën ma të qëllim, jo me qëllim të hajrit, vallahi jo me qëllim të hajrit, por ndryshe une për ju këtë tregoj juve. Emini është këtu që më ka folë nga festivalit disa her, le tregoje nëse i kam thonë une e kam natën këtu kaq apo me ditën që kaq. Ska mund me ditje, na do të ndihmojmë poplën dhe vatanin tonë, insha Allah u ta'ala. Me ditja jonë është Allahu e pagume, insha Allah u ta'ala. O vlas ditemi, prandej, ka disa njerës në këtë dynjo që janë me fatihun li shërë, qelësat shërrit, vë me galikun li lëkhejrë, e mshelin hajrin, Allahu në boftë neve qelësat hajrit. Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an ndëgjonin që ka përna thot, wa këdhalik e uhajna i lejke ruham min emrina, ty jo pejgamber na për të shpallim një qeshtje për jonës ton. Allahu për i thot Resulullah, ruham min emrina, ma kun të të dhrim el kitab, ti nuk e këndit se qka është libri Kur'anin, wala li iman, as imanin se këndit se qa është, walakin, por na e bom këtë Kur'an, walakin gjallnahu nura, na këtë Kur'an e bom drit, ne hdi bihi men në shaumin e ibadina, e uzojmë kënë të dojmë prej robëve kryesave tona. Allahu na uzof të gjithve, ja Rabbi. E ka dasht Allahu subhanahu wa ta'ala, ka dal vlau i jonë Abdullahi prej Bernit, më në folë për dinin Islam, një vla Zvicran. Kjo është madhuri, vallahi. Elhamdulillah. Pra ndaj thoni, elhamdulillah të gjithë. Elhamdulillah. Këdini Allahut i madhësht. Pra ndaj thot një prej djetarve të mdhajt botës islame. Ndë gjone sa bukur ka thonë. Tha na duhet me ju spjegua gjematit ton madhuri në dinit islam. Sa u i madhë këdini? O vlazrit e mi dhe motrat e mija, qka jemi në mezvetina? S'jemi farefisa akraba, nuk jemi prej një vendit, nuk jemi farefisa akraba, s'jemi i barë dhe i zi, gjutë ndryshme. Vallahi, kush në bashkon sante? Në ka bashku islami, ila ilaha illallah Muhammedur Resulullah. Vallahi islami në ka bashku. Në nuk jemi në mezveti farefisa. Por ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, ditën e gjykimit dhe t'jen një popull në gjennet, në koltuqe, në ullësët mira.
nuk janë farefis me zveti, i ka kaplu e nuri, drita Zotit, këlltuqet me drit, para dhe mas drit, nalë dhe posh drit, dhe djath dhe të majt drit, i ka e thonë Resulullahi këto fjalë sahabeve, e sahabët e kanë pyetja Resulullah, oj dërguar i Zotit, sif hum lena, ne i cilëso dhe më shumë më për ata, sif hum lena, la allena nuhajbuhum, që ti duham edhe më shumë ata, ka thonë janë, ata janë vlezrua, në emën të Allahut gjelle gjelaluhu, janë vlezrua në emën të Allahut, ditën e gjykimit, kur kret do të piklohen, ata do të gëzohen, kur kret do t'i dhënohen, ata do të knaqen. Allah i na bën prej asaj grupe. Velhamdulillah. Prandaj, tash sa kohë po rrim qëtu? A kemi me ditje që jemi tu na i të këtu? Dikush o lodhë, në karik po e ndëgjon fjalet që po i këllëzojnë hoxhallarët e juj. Dikush o lodhë, dikush pak sa edhe o mundua, se ma i vjetër. Mirë po, qka po i qëndrojmë? Po i qëndrojmë se jemi një ymmet, që qëndrojmë në rrugë të Allahut subhanahu wa ta'ala, edhe kemi ardhë me e marë hisën tonë, pjesën tonë, sevapit, në dhënjen, pjesëmarjen, literaturën, qka? Edhe mu bashkua se jemi një ymmet, wa anna hadhihi ummetukum ummetun wahida, wa anna rabbukum fa'budun. Ju i kini një ymmet që kini një din, unë jam zoti juj, me adhuroni. Wa anna hadhihi ummetukum ummetun wahida, wa anna rabbukum fattakun. Edhe ju i kini një din, një fe, s'ka fe tjetër që pranohet të Allahu subhanahu wa ta'ala, inna dina inda Allahi l'islam, wa ma jebtali gajra l'islami dinën, fela ju këbela min hua vë ullë akhirët i minë l'khasirin, anda i pëthët fattakun, kene frikë Allahu subhanahu wa ta'ala. O vlazen dhe motra, vallahi, vetit i thome dhe juve, na jemi shpresa e ummetit sot. Po ju tham motra, nëse ju nuk e tregoni veten me mbules se jeni muslimane, kush veç juve tregon vetin? Kush? Nëse ju o vllazën nuk e tregoni veten kush jeni, kujt jalojnë përgjegjësi? Kujt jalojnë ato që lujnë fëmia, kilen e prek edhe ikë? Kujt jalom këto etikim? Allahu në Kur'an për në thot, wa in të të vellau jestep dil kaumen gajrakum, thumë me la jekunu amthalukum, nëse ju ja këtheni shpinën këti dinit, Allahu ju ndron juve me një popull tjetër si jo, si kur ju, e nuk janë si kur ju e adhurojnë Allahu në Gjellë Gjellalu. Në Itali, para 4-5 vite, një vlajoni në Itali, para 4-5 vite, unë vetë isha në Lugano në poshtë, e ka pranua fejnë islame, e ka përkëthyje librin halali dhe harami në italishte, ngoni mirë, e ka pranua fejnë islame, e ka përkëthyje librin halali dhe harami në italishte, ka shkuen haqilek, edhe o këthyje ka vdek, 33 vjeqar, radiallahu anhu, me thonë Allah i prej gjennetive e pasbon. Na përjetojnë 50 vjetë pa namaz, vjerë jytë 70 vjetë pa namaz, djali jytë 30 vjetë pa namaz, prindët tu 70-80 vjetë pa namaz, duhanin goj, birë ndorë. Qëka jemi të i bona? A kemi davetna? A kemi thirje në islamna? Prandaj po ju thamë të gjithë dhe motra dhe vlezër. Tash elhamdulillah, mediat, me të vërtet janë shkatrimtare. Mirë po elhamdulillah, në mesin e qatyn e medjave edhe na jemi. Në internetën full me ligjeratat ulemave të hoxhallarëve të popullit tonë. Elhamdulillah, për cilë panel, dhe të herë, vallahi une e për cilë hoxhën që më pëlqenë, dhe të herë, deri të jamësoj dersin fjallë për fjallë që ka tha. Edhe radio pendimin e kinin online 24 orë. Edhe PIS-TV-ja është gjithashtu sa herë ditë. Edhe YouTube full është, mashallah. Prandaj keni kujdes që fëmijët e juaj ju tiruni, sa ata asimilohen. Oj motra, sa femna vujnë prej burrave tyne këtu, që s'ka ditë që nuk më lajmërohen për telashe. Prindët lajmërohen se i ka qitë baba, djali, i ka qitë prej shpije.
ankohën vjerria se nusja nuk i respekton fare. Çka u bo më neve? Ku a respekti i babës e i nënës edhe i vjerive? Djalin për ja duesh, babën e nënës për ja duesh, nuk e ke frikën e Allahut Xhelle Xhelalu? S'ke frikë Allahun? Musliman? Musliman të kemi me borç, në mi borë respekt, edhe ata që s'janë musliman, lënë më musliman. Po më thot një bab, një bab, po më tregon mua, këtu, para tre mujve isha në për Europë, këtu po më tregon, i ka thonë reja vetë, dhe gjoni ju kush jeni reja, e kini vjeri, o babë, vjerit i ka thonë, o a ka ba, hisë e ka ma, qëfar babë, qëfar babë se ka bova une. Na tha po presim ty, aj baba atje në Kosovë, në Macedonia, ku o konë, a në Preshevë, o konë dikun të na. Aj ka qua djalit vetë këtu, djalit vetë këtu, i ka thonë, o birjem, ma që një vizë dhe unë të vitet vizitoj të të shokë ku je atje në Zvicër, në Gjermani. Gjdo babë donë kështu të shehe vladin, të shehe nusën, të shehe nipin, të shehe mesën. Po i thët, nusja, pja këthe nusja vjerit, nusja pi thët, babës burit, tha na po presim ty me të përcjell me helikopter drasave, dhe më thonë me tabut, që në kujtë është në mëndë, fa shejtoni i Arabi. Mene, ju s'ju ka shku mëndje që da ju. Tha, na po presim ty me të përcjell me helikopter drasave, ti po lypish viz me të që në Gjermani, me në arë, qka po lypish? I Arabi. Kush i ka edukua këta e vlatë? Kush i ka eduku këta e vlatë? O vlazen dhe motra, vëllohi kemi përgjërsit madhe para Allahut edhe para masës, para popullit tonë. Aleikum salam. Gratë, mërët, totali është të sram, totali euro. Sa janë euro këtë? 1.033.36 cent. 10.000 franga. 6.18.93. Franga. Tamo. Që ku e ki fërë? Ova, në fund të ka zërë, inshallah. Sahat, nëzë, gratë. Një sahat, dhe një nëzë. Gratë, ma. Ova, Allah i kabullë. Kretë, ka mi ka dhërë dashë, që shi ka shkullë? Ha? Që këtu i më ledhim, bjeri këtu. Allah i ka bullë të bëmë. Na tha ty për presim me të qua me helikopter drasave, e ti për lypi zhviz me të qua. Ju pytë në vetin, ju pytë në vetin, edhe gratë, edhe mashkujt, pytë në vetë vetin. Qka u bom për e kështu? Qka u bom e njeve kështu? Na e kemi edukatën islame. Pejgamberi jonë alehi salatu e selam në kam su e thonë, lejse minna men lam ju e kirë kabirena wa la jërham ala sahirina. Nuk është nga radhët e tonë nga imeti jem, aj që nuk e respekton më të vjetrin, aj që nuk e ledhaton më të rijun. Na kemi këto formul islame. Mirë, po pse kështu pëndodhë? Pëndodhë kështu se kretë qka pëndodhë në populatën tonë, mrenda dhe jashtë vendit, duke me kongë, me filma, me kangë dhe me filma, me duhan e me alkohol. Motra muslimane, përshini vetë kër vini prej trojeve t'juja, Kosovë, Macedoni, Shqipëri, sa fem në aeroport i shohisht dhe veshme me shami. Ju mashku, ju, gratë e juja, motrat e juja, rejat e juja, i thash njonit një shokin tem, që i thash reja jo të kështu, po të është një kështu, më zfull, tha hoqë, më zfull, tha se
me viz më ka marë, e nëse folin me aprishën vizën e hanadrin në hadreqi. Ju apo knaqën i pashë Allahin qështu, tregoni drejt, a i një knaqër qështu, a? Atër kontriboni pashë. Në vlazrit e mi dhe motrat e mija, ndë gjona ajetin kuranor, që për fund për e thamë këte, ma shumë nuk dua asun me zgjatë, se i një bezdis të ashtë nuk e dini në fillim shka kemi ni, asë në fund. Smahat në mendë, edhe jenë pri shfajlat, shpjotën ata në kompjuter. Allahu në Kur'an për thëtë, Femenit të ba hudaje, aj që ecë në rrugë të Allahut, Femenit të ba hudaje, Fela jë dhillu al aje shka, as nuk humbët në dalalet, as nuk bëhët i keq. Wa man aradan dhikri, aj kush largohët prej rrugës Zotit, fa inna lahu me ishet e në banka, e ka jetën me kret bela. Mësmetarë djali natën, në 12 e mjëtë natës, në gjitë me shëqërit drogës, shka bo një gratë? Po vedi shka bo një kuku për ju, kuku nona, gjithë natën pa gjumë, kuku, e vladi, shkoj e vladi, po pare kam fitue, gjithë bëjnë paret, heq, e ke hupe vladi, vlazër, keni hupe mërnderin, kemi hupe vladi, kemi hupe dinin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Ju motra, po lakmojshit shumë këtu, edhe burin i rogë, edhe unën i rogë. Vallahi mës lakmonin pare, rinë në shpijat e juja, dukoni fmi, e mës shkoni me i pastrua tualetat, as vitrana, as qafirit, as kërkuj, e ban një tërbije vlat e ju i shpijat e juja, se me qashtu burin pare, gruja në pare, e vlat e hangër dreqin shkoj. Për naja kemi marua shpijin atje, e kemi 4-4 shpijin Prizrenë. Së unë i Prizrenit janë, e ju në Shkupësa 5-4, e në Preshev 8-4, gjos ju vynë, gjos ju vynë, si të hupish e vladin, gjos ju vynë juve. Hanë ja të shpijet, a hahën shpijet. Prandej, po ju thamë të gjithë, kujdes, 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 në edukimin e vladve t'juj, runi e vlad të juj, edukoni e vlatë të juj, femnat tona muslimane i kanë marë ata që janë kufar, qafira, shkovat e njëni me hëngër një dreka, një dark, nuk di, erdi njëni për në shërbene, për në fotografone, në hizmet, ku shove vla ky, tha ky është dhondri jam, po ka i to, tha i Portugalis, a musliman, jo tha ka bo një jetë mu bo, kuku për mu. Ishte vlaj e Ronaldinjës. I ati, shupa ta me qep gola mirë. Se Ronaldinjë është Amerikës në duke. Se si di sportin. Se pa ta më nëj? Ronaldo, Ronaldo. Ishte kusherini i Ronaldës dhondër tu ka bo. Ose dhe ku ju ka bo dhondër kusherini i Mesit. A në lejohët musliman ja mu martua me jo musliman, a lejohët, a edini? Po s'lejohët. Pse? Se feja jonë fret për gjenet, dinu l'islam. E në fillim, po ju thamë që deshtat ju thamë, më kaloj pak e tash mu rikujtu. Një djetar prej djetarve të mdhajnë. Thot në duhet me ispjegue popullit ton, sa u i madhë këtë dini islam, madhështi në dinit islam. Allahu e ka qua prej mbi 7 qijel këtë din edhe e ka qua me Gjibrilin alejhi salatu e selam. Gjibrili e ka bartë Kur'anin, mesajin, mesajin Allahut. Ty me të ardhë një mesaj që tash këm, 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 këm me të boqë aty. Në oranjë, po shka i kini portokalla, shka i kini liman, këto oranjë kishit këtu në Zvicër. Nësë kemi oranjë në Kosovë. E ju me qatë oranjë në cium, cium, dalish për jashtë dhe këqyrish, qka më të thot aje aty në përvime e pini kafe, punë e madhe, djelosh edhe namazin për qëton.
Jo vllazën dhe motër, ka ardhur një mesazh prej mbi 700 qiell edhe ka pruar Gjibrili. Çato kujtoj mirë, se ky mesazh kur gjosët. Ky mesazh gjos vy. Ama ai mesazh që vjen prej 700 qiell, a dini çka është ai mesazh? Çato që po falni namaz dhe po thoni ihdina siratal mustaqim. O Zot, në uzon rrugë drejtë. Allah i në uzon rrugë drejtë, o vlazën dhe motra. E kjo djetarë për thotë, me i spjegu e popullit tonë madhështinë e dinit Allahut. Një, e dyta, a jeni krenarë që jeni musliman? A jeni krenare që jeni muslimane? Mirë, për thotë, ja u spjegu e më popullit, adhe me të hadhe din, madhështinë e këti dinit. Edhe jemi kret krenar që jemi musliman. Dy. E treta po thot. Shka ke kjo? Për vjelju punës. Apo ja japim besën Zotit sonte për një punë. Për 5 vaktin me falë qonë e dore. 5 vaktin besën Zotit me falë 5 vaktin qonë e dore. Qonë e mani nëllë mani. Se so marëm i majtë. Për 5 vaktin. Mashallah. E kush është për mi respektu babën onë? A dhe një jo, a? E kush është me i nderu e gratë? E kush është me i respektu e burrat? E kush është me i eduku e vladin? Allah i nëjrujt e vlatë tonë, Allahumme sër ujubëna, ja rabbel alemin, Allah i nëjfal gabimën, vlazën dhe motra, për fund të kësaj fjales, vetëm e vetëm për ju kalze rezultatin e santit, masim tharë në ju të reguar, gjithë setjen të buar, 10.768 euro, pra dhe 100 erë dhe në bon 10.700 e sa, franga, 10.000 e dishka, kurse euro u bon 1.033 e dishka, një orë e dikuj kara një sahat, edhe një onaz prej një motrës. Allah ju boftë kabul. Ndëgjoni një rast shumë interesant. Isha në Damask, kur kam qenë në Damask, para 30 viteve, shkollën e mesme e kam kryu në Siri. Allah ju ndimoftë popullit Siris, mu një ruë prej diktaturës, thonë një amin. Allah ju në ndimoftë vlasnive tonë në Siri, mu pështu e pi diktatorit, Allahumma amin. Allah ju ndimoft motrave tonë në Siri. Allah ju ushëroft fëmijët e tyre dhe plagat e popullit tonë në Siri. Isha në Siri viteve 78-79, para 80-s. A dini çfarë ka ndodhur? Në një xhami ku kishte ndoshta 20.000 xhamat, 20.000. Edhe ushtroke se gjatë çdo xhuma, edhe secili çit ke diçka. E një vllaj çiti orën. Orën, se kur ajo motër që e ka qitë orën. Hoxhës i ka thonë, a bon orën të qesë, po thotë qitë orën. Qaj vla që e ka qitë orën, sadak, a i ka qenë fukara që pranon ndihma prej asaj shoqate. Kur jenë shpërndon ndihmat, qatë orë, ku i mja qua thënë hetë që ti fukaras përveç ndihmave dhe qëtë orë. Qaj orë prapi bjera ti, gjumon tjetër hoxha në tregoj, tha ora ju dhonë filanit, prapo këthyë të filanit, ka dhonë filanit dhe këthyë prej filanit, edhe se vapi o marë. Allah i najbonë këtë mbramje mbramë në vlaznore islame. Allahu prej këti vendit mës në largohë, pa në i falë gjunahet. Allah i najbonë neve model, më në i pa hajrin të tjerët. Allah i najbonë neve qelcat hajrit. Allah i në bëft neve të shëmbëltyr që kretë Zvicrat në kanë lakmi, hëtë dhe në qëpar kokën në imeti Muhammed, alehi salatu e selam, akullu kauliha dhe estakfirullah e liberakum, thoni estakfirullah o vlazen, estakfirullah, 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 o selamu alaikum vë rahmetullahi vë barakatu, inshallah takona hera tjera, tribuna tjera, o selamu alaikum, natën e mirë, e u papshim për të mishë. حتى ثار بركانا وفجر الروح يصار الونيرانا نام الخليل